Në gjysmëfinale e Kupës së Kampioneve të Azisë, mes dy prej skuadrave të futbollit më të pasura në botë, Koreana Jugorët e Suwon Blue Wings dhe ekipi i Katarit Al Sadd, është kthyer papritur në arenë përleshjes mes lojtarëve dhe stafeve teknike. Nga kjo dhunë papar për nivele të tilla të futbollit, është ndërprerë për më shumë se 12 minuta sfida, e cila kryesohej 0-2 nga Al Sadd, fal golave të Niang në minutat 72 dhe 81. Pikërisht goli i dytë i skuadrës mike të Katarit ka qenë shkaku nga ku ka ardhur përleshja skandaloze në fushën e lojës, që ka sjell edhe plagosin e lehtë të disa lojtarëve, të cilët janë parë madje të gjakosur në fushë. Në minutën e 79 dëmtohet keqazi në kokë në zonën e skuadrës Al Sadd futbollisti korean Yang Eun. Lojtarët vendas e nxjerrin topin jashtë vijës anësore për t'i ardhur në ndihmë shokut të tyre të skuadrës të dëmtuar, i cili mjekohet jashtë vizave kufizuese të lojës. Por gjatkohës që telekamerat vazhdojnë të fokusojnë dëmtimin e rënd të Yang Eun, i cili po fashohej në kokë, regjia televizive gjen kohë të transmitojë imazhet e sulmuesit të Al Sadd, Niang, i cili shënon golin e dytë të ndeshjes me portën e boshatisur dhe më pas feston. Por çfarë kishte ndodhur në të vërtetë? Me sa shpjegohet edhe nga mediat e huaja në kohën që më shumë se gjysma lojtarëve të Swan Blue Wings ishin jashtë fushës për të kuptuar se çfarë dëmtimi kishte marrë shoku i tyre i skuadrës, me sa duket lojtarët e Al Sadd kanë nisur topin jo nga rivendi anësore, ku sipas rregullave të fair play duhet t'ia kthenin topin lojtarëve vendas, por e kanë nisur topin nga zona e tyre e rrepsisë, duke ekzekutuar një faul të paqen, që më pas ka sjell edhe golin e dytë në Yang. Moment ky që kanë ndezur gjakrat dhe lojtarët, stafi teknik dhe zyrtarët e të dyja klubeve, kanë përdorur grushta e shkelma për të përleshur me njëri tjetrin. Ngjarje kjo e veçantë në Korenë e Jugut, ku ndodhin rrallë për të mos thënë që nuk ndodhin asnjëherë situata të tilla. Në fund vetëm 3 të ndëshkuar me kartona të kuq nga gjyqtari i ndeshjes. Shumë pak për një dhunë të tillë, e cila me sa duket do të nxjerrë më mirë fajtorët me anë të pamjeve televizive.